Jemi shteti që nuk na shet më armë askush, pra askush nuk i shet armë Republikës Kosovës, policia e Republikës së Kosovës, asë në Shqipëri s'ka pas mundësi me ble armë, Ministri Sveqa që pëtë dele po flenë Belvedere e ka një halë, Këshillë Gjyqësori i Republikës Kosovës, bashkë me Ministrinë, kanë gjetë një modalitet për mua në shkeljet ligjit. A e dini që armët e sekuestruar nga qytetarët Republikës Kosovës, po mendohet e po punohet e po shkruhen vendime për mjaudhon qytet policisë për me mbrojt shtetin e suverenitetin? Nuk i shiten armë Kosovës. Nuk i shiten, jemi në embargo të armëve pas 23 vjetë. Pra, na ka fut kjo politikë me këta njerë që ka negociu më Radio Qiqen, së djemi nën sankcione. Ase dhe Rama nuk na shet, nuk na mundësën me importu armë për policinë e Republikës Kosovës. Dhe janë gjykata tona, të cilat kanë fillu në Ferizaj, e tutje, nuk pej për folit të tjerat, që pënzerin vendime mi a dhonë ministris të drejten, me nëzjerë armë të së që janë urdru për shkatërën, për mi a dhonë policisë me mbrojt këtë vanë. Shka nëse u me ato armë? Ta e saksisht, qa nëse u kry krim e ato armë? Armë të edhe kalashnikove të përdorura në vrasje, edhe të kalashnikove të përdorura në grabitje, edhe revolit të përdorura në krime e tjera të tjera, me kërkesën e kësaj qeverie të dashtën me e qytetarë që nga të gjojnë, sot gjykatat tona përja kthejnë policisë për shkak të luftes që e kem njësë, e që s'kemi as një fishek. Kush e ka vërtetuar këta? Kush e ka vërtetuar? Pjesën e embargos. E ka vërtetuar fakti që as kush nuk i shet armë. Ju, kush ju ka? Unë, po ja fëtham me përgjithësi, po e fëtoj prej Albinit e derit e ata ushtarët që ka me fake faqe, që janë për një 3-400 vendime të gjykatave që po i kthehen armët e sekuestruara që po i japën policisë. Nëse dikush të ndryshe, unë politikisht, juridikisht e penalisht para ju e vi prap që të ledin të një qesin lindës. A pas një para në emrim prej Gjermanisë, për shambull, se nuk do të ketë bashkëpunim në Kosovës, është më paralajmërim, është ambasadorit e po në base ata nuk mundën me e thonë direkt ambasadorit, nuk është me thonë direkt, është vendim, është sankcion. As Shqipëria Kosovës armë më nuk i jetë. Dhe teoria tyre se mund ketë trazira në veri dhe armatosja duhet, armatosja pra ri armatimi, duplifikimi armatimit për policinë, si ilaq është gjetë, në thonjë za, sepse s'ka qenë, s'është ilaq, asë nuk dhe duhet ishte të merën konsiderat, është armët e sekuestruara, kundërligjshëm, përfshirë dhe ato që e ndërzu në herë nga amnestia, e që nga njëherë janë shkatru, nga njëherë i kanë dalë për suvenir, ato armë tani t'i japën policisë. Kjo është qeveria, kjo është ata që kanë negociu me Radio Qiqen, që pëthojnë i kanë shti organizatët terroriste. Pra nuk kanë armë për policinë, e na flasin neve se si me shtri suverenitetin në verit.